Mungesa e gatishmërisë së Serbisë në gjykimin e kriminalëve të luftës dhe arritja e drejtësisë pas luftrave në ish Jugosllavi është nënvizuar nga Këshilli i Evropës. Komisionerja e Këshillit të Evropës për të drejtat e njeriut, Dunja Mijatović, në një letër për kryeministren serbe Ana Brnabić, të rreqë vërejtjen për një retorik që kontribuon në rritjen e gjuhës urrejtjes dhe jo tolerancës ndërretnike. Konsideroi veçanërisht shqetësues në disa vende kthimin e diskursit etnonacionalist, mohimin e mizërive të kohës së luftës dhe glorifikimin e kriminalëve të luftës nga udhëheqës politik dhe aktor të tjerë shoqëror me ndikim, si media, lider fetar dhe figura të tjera publike. Mijatović përmes rekomandimeve i kërkon Serbisë që të riangazhohet për një bashkëpunim efektiv rajonal në të gjitha fushat e ballafaqimit me të kaluarën, veçanërisht ndjekjet penale të krimeve të luftës dhe kërkimin e personave të zhdukur duke i kërkuar edhe hapjen e arkivave të ushtrisë. Kjo përfshin ekzekutimin e kërkesave për ekstradim lidhur me krimet e luftës nga vendet e tjera të rajonit, kur këto janë vlerësuar pozitivisht nga sistemi gjyqësor vendas ose sigurimin që të dyshuarit të gjykohen para gjykatave serbe në përputhje me detyrimin për ekstradim ose ndjekje penale sipas ligjit ndërkombëtar. Të hapin arkivat ushtarake për të lehtësuar kërkimin e personave të zhdukur. Hapja e arkivave të ushtrisë serbe vlerësohet si ndihmës e madhe për të sjellë drejtësi për krimet e kryera në Kosovë në luftën e fundit. Mekanizmat e qoftë të Këshillit të Evropës, por shpresojmë që edhe Komisioni Evropian të arritë të kuptojë sa më parë që të jetë mundur që pa një presion, pa një angazhim shtesë të tyre në drejtim të autoriteteve serbe, zbardhja e së vërtetës në lidhje me atë që ka ndodhur do të jetë pamundur. Megjithatë, përveç se letrës në Prishtinë nuk presin që Serbia të tregojë gatishmëri për bashkëpunim. Bazuar në diskursin që kemi, bazuar në faktin që ato në krye të shtetit vazhdon të jetë një person i cili natyrisht që me propagandë jo vetëm i ka shërbyer një regjim i gjenocidal siç është ai i Miloševićit, un jam pesimist që mund të kemi brenda një periudhe të arsyeshme reflektim. Në të shkuarën Serbia i ka mohuar edhe krimet që ka kryer në Kosovë, ndërsa ka refuzuar të ekstradojë ndonjë të dyshuar për këto krime.